Po jo juve se u kanë bërë asken, për ata ju flitni kështu dhe besoj që në Shqipëri dhe nuk mund ta kuptoni pak a shumë dhimbjen e që kanë shqiptarët e Kosovës sepse këtu ishte ishin rasti ditën e fundit. Dhe Edi Rama. Edi Rama, por Edi Rama e përmendi Miloševićin i cili ka vdekur në Burg, në Hagë, por nuk i përmendi që Ministër i Miloševićit ka qenë Vučići. Mirë, Gashi, s'pa ke rëndë të thuash që ju nuk e dini se ne e dim se... Për gdhelja e Edi Ramës që ja bën presidentit të Serbisë Vučić. Ok, ok, po ta serëm pak atë fjalinë, që të ketë mundësit përgjigjet dhe që a fokus, se nuk është fort e letë, që se jemi dhe në ekran, da dëgjën dhe të gjithë, dhe thoni që ju si është vërë njëri, ne së në njëfni... Dhe këtë Shqipëria dhe popullin shqiptar, i Shqipërisë tu e ka treguar në 99 ku erdhi 1 milion veta këtu. Dhe ne i kemi trajtuar ato vdekje, ato masakra, njësoj sikur na kishte ndodhur ne. Dhe këtu e tepruat me këtë. Do ne e kemi ndjerë dhe kemi bërë me prova këtë. Ndryshe do të duhej të shkoni në fshatin Mej ku janë 400 persona prej fëmijëve deri te. Jo, okay, e kuptoj, po të serem atë që i thatë që afokut ose mua. Tani tani se po e devion tani 1 milion. Shqiptarët Kosovës janë treguar në Shqipëri, nuk janë treguar në Hënë.